Ermira dhe Goldi pushon jetën bashkëshortore. Çifti simpatik, ja, një nga personazhet që u lakon më së shpeshti emra në mediat roz. Goldi G, vetë njët nga publiku së një reperi daluar e tani falti, famori edhe Ermira. Jo rallëher, Goldi G dhe Ermira ndajnë imazhet e shumë të së bashku ku hesh faqen vetëm e her me djalin e tyre guerilin. Sa punëmi është Ermira e cila ka postuar një imazh me Goldi në ashensar, ku ajo shfaqe veshur me një set elegant të bardhë.